Rreth 50.000 pensionistë në qarkun e Shkodrës kanë përfituar rritjen e pensionit 8.6%, vendim që nisi të zbatojë një ditë më parë në 1 tetor. Drejtoresha e sigurimeve shoqërore të qarkut Shkodër, Violeta Stakaj, thotë se zbatimi i këtij vendimi nuk paraqiti asnjë paqartësi as në ditën e parë të tij, dhe besohet se kështu do të jetë edhe në vazhdimsi. Janë rritë të gjitha pensionet e pleqnisë, familjare, invalid, janë rritë të gjitha trajtimet financiare që ne japim për shkak të punës që ne bëjmë, gjithashtu janë rritë të gjitha pensionet sociale që jepen, që në qarkun e Shkodrës janë mbi 100 të tilla, janë rritë pensionet e ushtarakëve, pensionet suplementare shtetore, pra të gjitha llojet e përfitimeve që ne trajtojmë mbazë vendimeve Këshillit të Ministrave, mbazë legjislative, ligjit sigurimi shoqërore, të gjitha kanë përfituar rritjen 8.6%. Për qarkun e Shkodrës është rreth 50.000 përfitues. Stakaj thekson se digitalizimi i sistemit të sigurimeve shoqërore ka shmangur vonesat dhe sorollatjet e ndryshme nga njëra zyrë në tjetrën, ndërsa për rastet specifike ajo sqaron se janë përcaktuar ligjërisht se çfarë dokumentacioni kërkohet nga qytetarët drejt për drejt. Dokumentacioni në përgjithësi është kërkuar me rastin e përsëritjes përfitimeve që kanë qenë kategoritë përcaktuara në bazave rregullative të përcaktuara në vendim Këshillit të Ministrave, por që edhe me futjen online të gjitha këtyre lloj shërbimeve, nuk ka dokumentacion që kërkohet nga njerëzit, vetëm dokumentacion në përgjithësi është vetëm libreza e punës, e cili është një dokument që administron dhe mban vetë personi deri në momentin e daljes pension. Drejtoresha e Institutit të Sigurimeve Shoqërore për qarkun Shkodër, Violeta Stakaj, thekson se shumë e rëndësishme që tashmë asnjë pensionist nuk ka nevojë të përsërisë dokumentet apo të marrë vërtetime, pasi shtesa e pensionit i evidentohet drejt për drejt në sistem dhe merr në datën e caktuar të pensionit.